se i bie që nëse do kishte pervers në Shqipëri ose nëse do kishte aksident në Shqipëri, do kishte SPD. Sepse i bie që nëse do kishte pervers në Shqipëri ose nëse do kishte aksident në Shqipëri, do kishte SPD. Sepse i bie që nëse do kishte pervers në Shqipëri ose nëse do kishte aksident në Shqipëri, do kishte SPD. Sepse i bie që nëse do kishte pervers në Shqipëri ose nëse do kishte aksident në Shqipëri, do kishte SPD.